Gjulale, çfarë ka për serin? Çfarë doni të seroni? Ne rezultate të donim. Keni rezultate? Nga takimet, pra keni mbështetje të shpejtë, ta kemi njëherë se çfarë ndodhi, se nuk kalohet nga fillimi në fund. Takimet, proteste. Jo, nuk e tham dhe nuk u tha se ç'duhet. E para, kjo është pjesë e aksionit të opozitës, së brendshmi dhe së jashtëmi. Aksioni opozitës ka dimensionin e vet brenda dhe u drejtohet qytetarëve dhe i ka thirrur në mosbindje civile, por ky aksion nuk ndalon këtu. Partia Demokratike do të vijojë me një fushat intensive, informuese me të gjithë partnerët, veçanërisht me ata europian, sepse janë dhe më të drejtë për drejtët në marrëdhënie, për shkak të procesit tonë të antarësimit në Bashkimin Evropian, dhe është shumë e natyrshme që të ketë një takim të deputetëve të opozitës të Kuvendit të Shqipërisë me deputetët e Parlamentit Evropian. Ne jemi një republikë parlamentare dhe institucioni kryesor në Shqipëri është Parlamenti. Nuk ka asgjë të panatyrshme në një takim apo një fushat të tërë që do të ndërmerret, siç e thash, nga Partia Demokratike për të takuar me eurodeputetët. E para kjo. E dyta, ne kemi një parlament të ri europian, eni, sa po është formuar dhe atje. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur? Në 3 vite, opozita u mbajt peng përmes proceseve politike, ligjore dhe me radhë. Mirë po, opozita rezistoi dhe sot shkon me një grup kompakt të vetin parlamentar. Shfaqja e deputetëve të opozitës aty, pra, gjithë skenari është menduar me dy faza. E para, një manifestim simbolik, ajo nuk ishte protest kundër Parlamentit Evropian. Për kundrazi, ishte një manifestim simbolik, ku i gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike i mbledhur tokë, që ndroi përpara dyerve të Parlamentit Evropian, për të thënë që opozita është në këmbë, Partia Demokratike nuk u shpërbë, i qëndroi të gjithat i sulmi, që zgjati për 3 vite me radhë, dhe sot është këtu për të thënë çfarë? Është këtu për të thënë të vërtetat, ato të vërteta që eurodeputetët i kanë dëgjuar në gjuhët e tyre nga mediat e tyre. I kanë dëgjuar në frëngjisht, gjermanisht, spanjisht, hollandisht, anglisht, në të gjitha gjuhët. Cili është rezultati konkret që prisni? Dhe çfarë bën? Nga protesta dhe takimet. U bën takime në nivele më të larta të grupeve politike, në nivelet më të larta të grupeve politike parlamentare europiane. Me EPP-n, me konservatorët, me socialdemokratët, me deputetët ndryshëm, me antarët të komisionit të parlamentit, të komisionit të jashtë të parlamentit, si me kryetarin e komisionit të jashtë të parlamentit europian, nesër do të ketë përsëri takime, pra aty janë bërë të gjitha takimet e mundshme për të folur për të vërtetat në Shqipëri. Si që thash, këto të vërteta, eurodeputetët kanë patur mundësi t'i lexojnë në gjuhën e tyre, nga mediat e tyre, dhe ato që po thot opozita janë të vërteta dhe koha i ka provuar dhe ne kemi shkuar atje me dëshmi. Dakor, se mashtarca ka të vërteta të veta, ju keni të vërteta tuaja. Ne kemi shkuar atje me dëshmi dhe me dokumenta. Për të vërteta tuaja, dakor. Dhe kemi folur, deputetet atje kanë folur për narkoshtetin, i cili është një realitet. Dakor, tani se nuk kemi në fusha, për bugosin politike të lidershipit të opozitës, e cila është e qëllimshme, është orkestruar për kohë në kohë, për kohë në mënyrë, për kohë në gjithë shka, vetëm me urdhër politik të Edi Ramës. Jemi të qartë, e bëjmë çdo natë retorikën, se duhet të filloj të flas për Metën, se ajo është çështja. Ata që janë takuar deri tani me deputetët, kanë shprehur e para, kanë shprehur mbështetjen, po pra. Kanë shprehur mbështetjen e plot për Partinë Demokratike. Dhe e kanë siguruar atë, kanë siguruar deputetët se do të mbështesin kërkesën e Partisë Demokratike për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Shqipëria është një vend antar i NATO-s dhe meriton të ketë një proces normal, zgjedhor dhe mos harrojmë që nuk kemi ende standardin e Kosovës. A e mbështetën idenë tuaj për lëvizjen për qeveri teknike? Thash, ky është një proces dhe ata mbështetën kërkesën tonë për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kjo do të jetë një dialog në vazhdimësi. Mbështetën gjithashtu shqetësimet tona për problemin e korrupsionit, për problemin e krimit, për simbiozën e krimit me votat në Shqipëri dhe lidhjet e forta që janë krijuar aty dhe angazhimin për të ndihmuar Shqipërinë për t'i luftuar këto fenomene. Dhe këto do t'i bëjmë së bashku.
Tani, nëse ju doni që nesër të dali një rezolut, nuk funksionon kështu, dhe kjo është pastaj mos e realizim. Po, un po them për çfarë është dhënë premtimi, që Partia Demokratike do të ketë mbështetje të plot, okay. Qoftë nga Partitë Popullore Europiane, qoftë nga konservatorët dhe të gjithë miqtë e Shqipërisë që e duan Shqipërinë që të shkojë drejt BE-s. Kikia, do një kontribut? Për këtë temë apo vazhdojmë me atë, si do thuash? Jo, një gjë shkurt fare. Opozita është në drejtën e saj për të lobuar, për të protestuar, padyshim që nuk mund të presim sot entuziazëm nga ndërkombëtarët për të mbështetur kauzat e saj, pasi e para është tjetër gjë Parlamenti Evropian ku u trokit sot, është tjetër gjë administrata e Brukselit që është qeverisja e Bashkimit Evropian, ndërkombëtarët, nëse do t'i unifikojmë me një temë të përbashkët, janë padyshim, le të themi, entuziast për sukseset e SPAK-ut në vendin më të korruptuar të Europës dhe besoj që nuk do mund ta çojnë ndërmend që të kritikojnë veprimet e SPAK-ut. Megjithatë unë besoj që me masat deri tani ndaj zotit Berisha dhe zotit Meta nuk do të thotë që do shkohet opozita, sepse opozita është shumë e madhe se sa Meta dhe Berisha. Është shumë e madhe dhe sesa vetë PD-ja dhe Partia Liris, dhe besoj që këtu nuk do duhet të ngatërrohet apo të unifikohet gjithë opozitarizmi shqiptar me emrin e Berishës dhe me emrin e Metës. Dhe nëse nuk mbështetet kërkesa për lirimin e Metës dhe Berishës, automatikisht duhet nënkuptojmë që nuk mbështetet opozita në Shqipëri. Unë jam i prirur për t'i parë që gjërat më të ndara në raport me të dy individë. Kam të bëj një replikë vogël vetëm këtu, vetëm një gjë të vogël. Tani SPAK-u edhe GKK-ja, se janë të dy organet bashkë, nuk janë diçka abstrakte. Që ne themi janë të mira, s'janë të mira, ne duhet të flasim me fakte. Si vlerësojmë? Çfarë vlerësojmë ne apo çfarë kritikojmë ne tek SPAK-u dhe GKK-ja? Janë proceset dhe vendimet që nxjerrin apo jo? Ne këto mund të shikojmë sepse drejtësia është edhe pjesë e perceptimit publik. Edhe njerëzit duhet ta perceptojnë që në Shqipëri po bëhet drejtësi. Një nga tezat e opozitës, të cilat e ka ndërtuar përmes fakteve, është që drejtësia sot po përdoret si një kamçik në duart e qeverisë. Tani le të marrim disa fakte. Vetëm tre element. S'tua ta kthej në një diskutim për drejtësinë. E kishim në një doja të dilja. Kishim një sekund. Të lutem lejo dhe mua tash se këtu u bë. Se do flasim për drejtësinë, por atë do flasim tani. Vetëm tre gjëra. Në mënyrë ekskluzive vetëm për drejtësinë do flasim. Të lutem, vetëm tre gjëra. Okej, tre gjëra po me qasjen e ndërkombëtare që mos dalim nga tema. E kam tek pjesa e procesit dhe vendimeve pra. Çfarë tre fakte konkrete. A u përdor drejtësia në Shqipëri për ta mbajtur Partinë Demokratike 3 vite zvarr? A u përdor drejtësia? U përdor, madje vitin e kaluar u përdor 4 ditë përpara zgjedhjeve. Dhe ky është fakt. Këtë fakt e kanë parë të gjithë qytetarët shqiptar. A u përdor drejtësia për ta izoluar duke shkelur kushtetutën kryetarin e Partisë Demokratike pa akuzë? Ky është fakt. Zoti Sali Berisha ka 292 ditë i izoluar politikisht, u mbajt pa akuzë, duke shkelur kushtetutën me një proces fars, që edhe koha do t'i japë të drejtë. Është amnistuar Edi Rama. A keni dëgjuar ju? Të gjitha janë pika që debatohen çdo natë. Të përmendet, një minutë, Zoti Rama ky është variant juaj, ka një debat për këtë. Në dosjen e Zotit Berisha dhe në dosjen e Zotit Meta, a shtyr ndonjëherë Edi Rama, qoftë si person që ka dieni dhe që ka vënë firmën? A keni dëgjuar ju një sekond? Mund të thirrat, nuk e di. Edi Rama në dosjen më skandaloze të korrupsionit në Shqipëri, që është inceneratori, të thirret për këtë çështje apo ku do dalim me këtë? Se do flasim për drejtësinë. Ashtu Edi Rama për rastin e korruptimit ndërkombëtar të Charles McGonigal. Çfarë bën kjo drejtësia jonë me këto çështje? Zonja Zhulali, nuk kam emision për drejtësinë sot. A kemi ne të drejtën të mendojmë që këtu po përdoret drejtësia si kam xhik? Ju keni të gjithë të drejtën si opozita, e bëni të mendoni si të doni. Drejtësia në zgjedhje eni, për shembull, që nuk preku dosjen 338-399, më falë, dhe e zvarriti, e çonte nga një gjukate këtjetra, a e bëri këtë? Po ku ndikoj kjo?
ndikoi në zgjedhje dhe si ndikoi për t'i dhënë pushtetin Edi Ramës. Po pse protestuat kaq vonë në Strasburg? Pse pritet gjatë gjithaj kohe Zona Zhulali? Pse pritet kaq shumë? Pse nuk vjen në Strasburg në Bruxelles? A vjen më para për të protestuar? Pse shkuat sot? Ergyst Qyrben pas zgjedhjeve, pas i dhënë. Dakor, po ju po protestoni për arrestimin e Berishës, se ishit me Fri Berisha bluza. Sabota, zoti Kikia janë ndarë zgjedhjet në Durrës. Që opozita do të marrë dhënien deputetëve. Hajde të protestojmë të gjithë për përdorimin e krimit. Pra, të gjitha këto, por është tjetër gjë të protestosh. Është tjetër gjë të protestosh. A ju lejon se prokuroria nuk heton Ramën dhe është tjetër gjë të protestosh për liruar Berishën. Nuk është një gjë. Jo, pra jo. Këto gjëra janë të njëjta. Jo, s'është një. A nuk këto ju në konkluzionin e arsyeshëm që këtu drejtësia nuk mund të mbrohesh duke thënë në duar të qeverisë. Okej, që më arrestove mua, pse nuk arreston edhe atë? Nëse je i pafajshëm, mbro pafajsinë tënde. Dhe pastaj hajde të protestojmë pse nuk arreston edhe tjetri. Nuk janë rastësishme, më vjen shumë keq që janë të koordinuara në kohë. Kjo që ndodhi me zotin Saljani, kjo që ndodhi me zotin Meta, këto janë të koordinuara në kohë. Mënyra Okej. Kemi një orë gjysmë për të folur për këtë gjë. Agresioni i dhunshëm përdorur kundër ish presidentit të Republikës, ish kryetar kuvendi, ish kryeministër. Ato janë të qëllimta, të koordinuara. Pse? Sepse opozita ka krijuar një moment të ri të favorshëm për të dhe për ta goditur përsëri për përdorë drejtësi. Me meta, unë doja filloja me